Sot kemi një lajm shumë interesant për ju. Një kompani vendase ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm në industrinë e reklamave. Tashmë, kur bota ka mirëpritur AI, edhe në Kosovë një video reklam është realizuar krejtësisht me inteligjencë artificiale, që përfshin çdo aspekt, nga pamjet, videot, animacionet deri tek zëri. Ky është një hap inovativ që tregon se si inteligjenca artificiale po transformon rrënjësisht mënyrën e promovimit të produkteve. Videoja përqendrohet tek uji Alkaline, një produkt cilësor që prodhohet nga kompania Bibita Group në Kosovë. Drejtori i kësaj kompanie theksoi se kjo video shënon një moment historik për ta dhe për industrinë në tërësi. Ideja dhe guximi për ta realizuar videon me AI lindi nga përkushtimi ynë për të qenë gjithmonë një hap përpara në çdo aspekt, nga cilësia e produktit te mënyra e komunikimit me publikun. Si ndër të parët në rajon që implementojnë këtë qasje kreative, e pamë si një mundësi për të sjellë diçka ndryshe dhe tërheqëse për konsumatorët tanë, thot ai. Kjo është një shembull i qartë se si inteligjenca artificiale mund të përdoret për të krijuar përmbajtje që është jo vetëm kreative, por edhe efektive në fusha si dizajni, videoreklamat dhe filmat. Si kjo video e realizuar tërësisht nga AI, e ardhmja sjell një epokë të re, ku kreativiteti dhe teknologjia do të punojnë së bashku për të ndryshuar rrënjësisht botën e medias. Faleminderit që na ndiqni, qëndroni me telegrafi.com për më shumë lajme interesante.